Pavarësisht nëse janë sytë adhurueshëm, gëzofi, butë apo fytyra miqësore, ka disa kafshë të cilave nuk mund të rezistoni vetëse ti përkëdhelni. Megjithatë, ka shumë më tepër krijesa që duhet i shmangni prekjen e lëre më ti përkëdhelni. Dhe jo vetëm sepse nuk janë të rrezikshme. Vishni doreza tuaja të sigurisë ndërsa hedhim një vështrim në disa nga kafshët më të rrezikshme që nuk duhet i prekni kurrë. Araknidet acid hedhëse. Çdo gjë me një palë kthetra të tilla dhe një bish të gjatë si kamxhik është ndoshta më e mira për t'u shmangur, dhe kjo është sigurisht rasti me vinegarun. Duket si fëmia i mallkuar i dashurisë së një merimange, një akrepi dhe një karavidheje. Ky araknid 8.9 cm i gjatë vjen nga SBA-ja jugore dhe Meksika. Megjithatë, sa do të mërshme që duken këto krijesa, ato nuk janë helmuese dhe rrallë kafshojnë njerëzit. Pra çfarë është kaq e rrezikshme rreth tyre? E po, për fillim, nënat i mbajnë vezët në shpinë dhe duken si diçka që ka dalë nga thellësitë e ferrit. Mekanizmi rrezikshëm mbrojtës i këtyre insekteve kafshërore është edhe më rrënqethës. Kur kërcënohet, vinegarun spërkat një lëng me erë të thartë nga gjendrat në bark, por nuk ka vetëm erë të keqe. Ajo mjegull kërcënuese është acidi acetik. E keni vënë re ndonjëherë shijen e hidhur të uthullës? E po, kjo është për shkak të pranisë së këtij acidi në lëng. Por ndërsa uthulla përfshin rreth 4% acid acetik, tretësira e spërkatur nga vinegarun përmban rreth 85% acid acetik të koncentruar, duke bërë atë 20 herë më acid se uthulla. Nuk është çudi që kontakti i lëkurës me një përzierje kaq të fortë mund të jetë gërryes, duke shkaktuar djegje të rënda dhe ulçera në zonën e prekur. Pra është më mirë të qëndroni larg këtyre kafshëve acidike, përndryshe mund të mbeteni me më shumë se sa thjesht një shije të thartë në gojë. Bugbear. Nëse për ndonjë arsye vinegarun nuk ju ka bindur të mos mbani insekte në dorë, kjo krijesë e ardhshme sigurisht që do ta bëj. Ju prezantojmë insektin gigant të ujit, një insekt që gjendet në këneta dhe përrenjë në të gjithë botën. Si sugjeron emri, këto insekte janë të mëdha, shtrihen 10 cm në kulmin e madhësisë, duke i bërë me të njëjtën gjatësi si një portofol standard. Nëse madhësia e tyre nuk është për ju mjaft e frikshme, këto gjallësa janë gjithashtu të afta të japin një pickim të dhimbshëm kujdo që afrohet shumë. Duke ditur që ata mund të neutralizojnë zogjërosash, peshqit dhe gjarpërinj helmues, këto insekte padyshim që nuk janë diçka që dëshironi të ndeshni. Kushdo që është mjaft i pafat për t'u kafshuar nga këto insekte të mëdha, mund të prezë dhimbje të forta dhe mpirja rreth shenjës së kafshimit. Ju mund të pyesni veten se çfarë lloj personi mund t'i afrojë një insekt i gjigant ujë në radhë të parë. E po, trupi këtyre gjallësave dinake i ngjan shumë një gjetheje. Pra, kushdo që kërkon të marrë në mënyrë të pafajshme një gjethe, mund të përfundoj duke ndjerë zemërimin e një insekti gjigant uji. Nëse kjo nuk mjafton për t'ju bërë të ikni furishëm nga këto insekte, atëherë kjo pamje përshtirë me siguri do t'a jap efektin. Ky është një insekt gjigant uji i mbuluar me vezë. Meshkujt e këtij lloji lëvizin me të vegjël të paçelur në kurriz, të cilët zgjasin rreth 2 javë për t'u çelur. Parazitët. Tani, insektet e ujit mund të mos gërmojnë për mes mishit tuaj, por krijesa e ardhshme rrënqethëse pëlqen të ndërtoj tunel në për njerëz. Jigger fleas janë insektet parazitare që gjenden në Amerikën qëndrore dhe jugore, si dhe në Afrikë. Këto insekte janë vetëm sa një maj gjilpëre. Megjithatë, pavarësisht nga madhësia e tyre e vogël, ju nuk doni t'i prekni ato. Ose më mirë, ata t'ju prekin ju. Parazitet femra shtatzën janë të njohura për gërmimet në këmbët e njerëzve përpara se të thithin gjakun e strehuesit dhe të zhvillojnë vezët. Gjatë javëve të ardhshme, barku i femrës fryhet me qindra vezë. Pastaj, pas lindjes, ajo do të vdesë para se të kalbet brenda lëkurës së viktimës, duke çuar në një infeksion. Lezionet e shumta mund të çojnë në infektimin dhe deformimin e zonave të këmbës së dikujt, me disa viktima që humbasin aftësinë për të ecur dhe madje kërkojnë amputim. Ashtu si Jigger Fleas, insekti i puthjes është një tjetër insekt nga i cili dëshironi të mbaheni larg. Këto krijesa me origjinë nga Amerika Veriore dhe Jugore kanë një reputacion për telashet që mund të shkaktojnë. Si sugjeron emri, ata preferojnë kafshimin e njerëzve rreth buzëve. Për fat të mirë, pickimi është pa dhimbje, por ky është shqetësimi juaj më i vogël. Pasi ushqehen me gjakun tuaj, këto tmerre lëshojnë jashtëshitje brenda jush. Jo vetëm që është e shpifur, por është edhe e rrezikshme. Insekti i puthjes mbart një parazit, Trypanosoma cruzi në feqe. Kur paraziti kalon tek njeriu, mund të zhvillojë sëmundjen Chagas. Çdo person i infektuar mund të mbetet me simptoma të ngjashme me gripin, si ethe dhe dhimbje koke, por lufta nuk ndalet me kaq. Rreth 30% e njerëzve të infektuar zhvillojnë probleme mjekësore shumë më të rënda, vite apo edhe dekada pas infeksionit fillestar. Kjo mund varjojë nga dhimbja e stomakut dhe një ezofag i zjeruar deri tek dështimi i zemrës dhe arresti kardiak. Frika nga deti. Gjërat po bëhen pak intensive, le të pushojmë për një minutë në plazh.
Rëra e butë, dallgët e detit, bolloku i rigjve helmues të detit dhe tmerret e tjera të detit. Kjo fundit nuk tingëllon as pak relaksuese. Shkëmbind koralor të oqeanit paqësor indo-perëndimor janë vendbanimi i rriqit të luleve. Me një emër kaq të bukur, ju supozoni se ata janë në rregull për t'u levatuar, por kjo nuk është diçka që unë do të rekomandoja. Këta i rriqë deti e kanë marrë emrin e tyre nga pamja e tyre si lule, por këto shtojtë artistike nuk duken vetëm bukur. Ato janë gjithashtu të mbushura me sensor të vegjël që zbulojnë kërcënimet përmes prekjes dhe stimujve kimik. Kur trazohen, ta sensor të ndjeshëm do të mbyllen me një herë dhe do të injektojnë helm në çdo gjë që e shqetëson atë. Për t'i bërë gjërat edhe më keq, kthetrat e iriqit gjithashtu mund të shkëputen nga kërcelli i tyre dhe të ngjiten në pikën e kontaktit, duke u dhënë atyre aftësinë për të injektuar vazhdimisht helm në atë që e ka prekur për orë të tëra. As pak mirë, veçanërisht duke marrë parasysh që helmi i iriqit të luleve përmban një neurotoksin të rrezikshme që mund të shkaktojë mpirje, paralizë muskulore, shqetësime të frymarrjes dhe madje edhe vdekje. Në vitin 1930, një biolog japonez detar që u pickua nga një iriq lulesh përshkroi ndjenjën dhe të qenit i paaft për të folur ose kontrolluar shprehjet e fytyrës. Nuk tingëllon aq bukur apo jo, por kjo buqetë e mërshme nuk është i vetmi iriq deti që duhet të shmangni në ujërat e cekta të oqeanit indo-paqësor. Me gjembat e tyre masive 30 cm të gjata, diadema setosum me siguri do të ndëshkoj këdo aq kurios sa ti prek. Nëse të shpuarit nga ky rriq deti nuk do të ishte mjaft i rënd, gjembat e tyre janë gjithashtu helmuese. Për fat të mirë, gjembat e tyre nuk janë aq të fuqishëm sa të iriqit të luleve, por të shpuarit nga një i till është ende i sigurt se do t'ju lërë me një enjtje të keqe dhe shumë dhimbje, pasi këta thumba janë të brisht dhe kanë një tendencë për t'u kaputur brenda lëkurës. Nëse udhëtoni në thellësi shumë më të thella midis 300 dhe 2100 metra, mund të hasin një Bathynomus giganteus, i njohur dhe si izopodi gigant. Këta izopod ujor mund të arrijë një gjatësi 50 cm, duke bërë ata afërsisht të njëjtën gjatësi sa një astëk standard. Megjithëse janë grënës të mishit, ata janë kryesisht pastrues që jetojnë nga kufomat e kafshëve që bien në thellësitë e thella dhe të errta të oqeanit. Për shkak të asaj se sa larg në oqean priren të banojnë, nuk ka pasur raporte për sulme izopodi gjigant mbi njerëzit. Oktapodi blu. Duke qenë madhësia e një topi golfi, oktapodi me unaza blu e bën izopodin gjigant të duket si një goliath i vërtet. Megjithatë, ndërsa krustacet e detit të thellë nuk kanë helmuar ende njerëj, nuk mund të thuhet e njëjta gjë për homologët e tyre me tetë gjymtyr. Pavarësisht nga madhësia jashtëzakonisht e vogël që varion nga vetëm 3.8 në 6.4 cm, oktapodi me unaza blu është një nga kafshët detare më helmuese. Nëse hasni një nga këta në pelgjet shkëmbore të oqeanit paqësor dhe indian, bëni mirë të vraponi, dhe shpejt madje. Kur kërcënohet, oktapodi me unaza blu shfaq këtë model të bukur. Ndërsa është e lehtë të humbasësh në dizajnin e tij hyjnor, unazat blu në fakt veprojnë si një sinjal paralajmërues për çdo grabitqar të mundshëm që këta oktapod nuk duhet të shqetësohen. Tani, kafshimi i tyre është zakonisht pa dhimbje, kështu që ndoshta nuk e kuptoni nëse jeni kafshuar, por kjo do të ndryshojë shpejt. Pështyma tyre përmban tetrodotoksin, një neurotoksin vdekjeprurëse që është 1000 herë më toksike se cianidi. Përzierja vdekjeprurëse funksionon duke sulmuar impulset tuaja nervore, duke i thyer ato dhe duke paralizuar në mënyrë efektive trupin tuaj. Së shpejti mund të përjetoni të përzierja, humbje të aftësive motorike, madje edhe verbëri. Dhe pa trajtim, diafragma juaj së shpejti do të paralizohet, duke çuar në dështim të frymarrjes dhe vdekje. E sigurt për t'u thënë, do të ishte me të vërtet keq të kafshoheshe nga një prej këtyre oktapodëve.